dhe dua të falenderoj të gjithë kolegët e mi në qeveri që votuan projekt ligjin për dhënje amnistie dhe nga ky moment ky projekt ligj do të depozitohet në kuvendin e Shqipërisë dhe fjalën e kanë deputetët të cilët do të duhet të japin votën e tyre shumicë e cilësuar për kalimin e projekt ligjit për dhënje amnistie. Siç jeni ndjeni, qëllimi i këtij projekt ligji është përjashtimi tërsisht apo pjesërisht nga dënimi i personave që përfitojnë sipas kritereve të këtij ligji, parimet e amnistisë dhion, parimi humanizmit, parimi rehabilitimit dhe edukimit të personave të dënuar, mbrojtja interesit publik, por pse jo edhe mbrojtja interesit më të lartë të të miturve, të cilët me këtë projekt ligj si kategori janë përfituesit më të mëdhej së bashku edhe me gratë e dënuara. Efektet e këtij projekt ligji shtrihen për të gjithë personat, të cilëve ju ka marrë vendimi formën e prerë deri në datën 30/11/2023. Nga kjo amnisti, nëse do të marrë votën e deputetëve në kuvendin e Shqipërisë, përfitojnë rreth 600 persona të dënuar, të cilët do të kenë mundësinë që t'i kalojnë festat e fund vitit pranë familjarëve të tyre. E theksoj, tashmë projekt ligji për dhënje amnistie është në kuvendin e Shqipërisë. Do të ndjek procedurën parlamentare si pas regulorës kuvendit, sepse është një projekt ligj që votot me shumis të cilësuar, dhe pastaj, lidhur me hyrën fuqi, pasi të marrë votën e deputetve, pse jo, ne do të komunikojmë si pas regulorës kuvendit edhe me presidentin e Republikës që të ketë një dhënje pëlqimi para prak për hyrën në fuqi të këtij ligji, por gjithsesi kjo i takon procedurës parlamentare. E thash pak më parë, dy kategorit që përfitojnë më së shumti nga kjo amnisti, janë gratë e dënuara dhe të miturit, të cilët do të kenë një mundësi që të kthehen proceseve të rehabilitimit, të risocializimit pranë familjeve tyre dhe pse jo pranë shoqërisë. Nuk e di, ka pyetje? Greta Bullari, MCN Televizion. Zoti Ministër, pyetjet e mia lidhen kryesisht me aktualitetin politik. E para ka të bëjë kryesisht me dy paditë të cilat janë depozituar gjatë ditës së sotme në gjykatën kushtetuese, sa i përket marrëveshjes me Italinë për imigrantët. Doja një qëndrim tuaj edhe në emër të qeverisë, pasi opozita e ka cilësuar këtë marrëveshje si antikushtetuese dhe se cënon sigurinë kombëtare. Pyetja e parë. Marrëveshja me Italinë sigurisht në djenin time dhe me sa është e bërë publike për mediat, qeveria italiane e ka kaluar marrëveshje. Është një marrëveshje e cila janë bërë publike edhe arsyet e nënshkrimit kësaj marrëveshje. Qëndrimi jon dhe i qeverisë shqiptare në lidhje me këtë marrëveshje është e drejta e gjithkujt, edhe opozitës rastin konkret dhe deputetëve ta çojnë në këtë marrëveshje në gjykatën kushtetuese, por nuk ka se si tjetë antikushtetuese një marrëveshje e cila ka kaluar të gjitha filtrat përpara nënshkrimit të kësaj marrëveshje me palën italiane. Sigurisht gjykata kushtetuese nuk e di nëse do ta marrë në shqyrtim ose jo, por kjo marrëveshje sa i takon përputhshmërisë me kushtetutën dhe ligjin ka kaluar të gjitha filtrat përpara se të nënshkruhet nga dy kryeministrat, kryeministri Rama dhe kryeministja italiane. Parë, Zoti Berisha ju ka bërë juve përgjegjës të drejtë për drejtë se po pa mundësoni betimin e Fredi Belerit në krye të bashkisë të Imarës, pasi si pas ti duhet vetëm një akt administrativ për të kryer, po themi, këtë procedurë. Sa qëndron kjo, Zoti Manja, po e pa mundësoni betimin e Zotit Belerit, duke qënë se është edhe një kërkesë e vazhdueshme e Greqisë që të lejohet betimi, por jo lirimi, që ti ndajmë të dyja çështjet, në një kohë që na ndajmë vetëm pak ditë nga samiti i radhës i Bashkimit Evropian? Unë në fakt të them të drejtën sinqerisht, ka kohë që nuk e marë seriozisht Zotin Berisha, sepse ai ka kohë që e ka humbur sensin e kohës dhe sensin e realitetit, por qëndrimi ynë është konstant. Çështja Beleri është çështje që i takon drejtësisë, edhe për sa i përket çështjes së betimit, do t'ju lutesha të njiheni me vendimin e fundit të gjykatës lartë, e cila ka zgjidhur çështjen e konfliktit kompetencës mes dy gjykatave, asaj të Durrësit dhe GJKK-s, lidhur me shqyrtimin e kërkesës së Belerit për dhënien e lezë veçantë për betim.
Në vendime e gjukatës lartë, në mos gaboj në pikën 55 të vendimi, e keni dhe arsvetimin e sakt që ka të bëjmë me qëndrimin ligjor që ka mbajtur Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Pastaj pjesa tjetër se çfarë deklaron Zoti Berisha, ai ka kohë që është jashtë realitetit. Përshëndetje, Aigena Korbi, televizioni ABC News. Mbase nuk ka lidhje me fushën tuaj direkte, por si përfaqësuesi i qeverisë, unë doja t'ju pyesja për raportin ndërkombëtar PISA 2022. Vlerësimin që është bërë nxënësve të 15 vjeç në shkollat tona. E kanë nxjerrë me rënje Shqipërinë. Pse mendoni se ka ardhur kjo dhe çfarë do të bëjë qeveria për të ndryshuar situatën? Për të qënë i sakt dhe korekt, do t'ju lutesha që këtë pyetje t'ja drejtoni kolegës time të Ministrisë Arsimit, sepse ajo është edhe personi që njihet me gjitha rankimet europiane, por dhe ndërkombëtare lidhur me gjendjen e sistemit të arsimit të Shqipëri. Nëse s'ka pyetje tjetër, faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve, sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave miratuam në strategjinë e re të sigurisë kombëtare të Republikës së Shqipërisë, e cila është hartuar nga një grup pune ndërinstitucional i kryesuar nga Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme. Dhe kjo strategji synon të pasqyrojë në mënyrë sa më gjithëpërfshirëse sfidat dhe kërcënimet kryesore për sigurinë kombëtare të vendit tonë, si dhe përgjigjet institucionale ndaj tij për periudhën kohore 2023-2028, si dhe të udhëheqë vendin në përmbushjen e përparësive kombëtare të sigurisë, duke marrë parasysh procesin e planifikimit, por edhe të vendimarrjes strategjike. Ky dokument, shumë i rëndësishëm strategjik, pason atë të vitit 2014, i cili përveç zhvillimet gjeopolitike të viteve të fundit, por gjithashtu edhe vështirësive të hasura nga pandemia COVID-19, nuk i përgjigjet më sfidave të sigurisë me cilat përballet aktualisht vendi ynë. Dhe tipar themelor i dokumentit të miratuar sot është pasqyrimi i qartë i përkatësisë politike ndërkombëtare të vendit tonë si antar i NATO-s dhe si një vend kandidat i Bashkimit Evropian, si dhe orientimi i qartë drejt veprimit në përputhje me analizën që është bërë mjedisit strategjik të sigurisë në nivel global, rajonal edhe kombëtar. Sigurisht, ky dokument është konsultuar me një mori materialesh, ku më kyç do përmendja konceptin strategjik të NATO si dhe kompasin strategjik të BE-s ndër shumë materiale dhe analizat të tjera, dhe kjo qasje pasqyrohet në vendosjen e 19 domosdoshmërive strategjike të cilat do të orientojnë veprimtarinë e institucioneve shtetërore të Republikës së Shqipërisë ndaj kërcënimeve për sigurinë kombëtare në tre nivele që përmenda për gjatë 2023-2028. Hartimi i këtij dokumenti të rëndësishëm strategjik është bazuar në një proces bashkëpunimi ndërinstitucional mjaft aktiv dhe gjithëpërfshirës, si dhe ka pasur kontributin e partnerit ton strategjik. Gjatë procesit janë analizuar me hollësi të gjithë elementët përbërës të sigurisë së Republikës së Shqipërisë, duke marrë parasysh dhe dimensionin e avantazheve krahasuese të Republikës së Shqipërisë, dobësive institucionale dhe mundësive që ofrohen vendit nga mjedisi strategjik aktual dhe rreziqeve që i kanosen atij, duke i vendosur në një projeksion pra 5 vjeçar, sikurse dhe jetë gjatësia e kësaj strategjie. Me aprovimin përfundimtar të këtij dokumenti, vendi ynë ka një dokument strategjik bashkohor, i cili do të shërbejë për të përcaktuar përgjigjet institucionale të Republikës së Shqipërisë ndaj kërcënimeve për sigurinë kombëtare në nivel global, rajonal dhe kombëtar për gjatë 2023-2028. Faleminderit. Sonja Ministre, pak ditë në ndajnë nga samiti i radhës si Bashkimit Evropian, a i datës 14 dhe 15, ku pritet të diskutohen edhe qelja e grup kapitujve të partë të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, cilat janë në pritshmëritë e Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme në një kohë që kemi të bëjmë edhe me një paralajmërim për veton e Greqisë, sa i përket kësaj faze, po themi, të negociatave. Nuk mund ta mohojmë që është bërë një punë shumë e madhe për gjatë këtij viti, gjatë procesit screening. Ky është një diskutim që ne bëjmë shpesh dhe me kolegët në ministri, por edhe më gjerë në ministritë e tjera, punës që është bërë me prezantimet bilaterale për gjatë këtij viti, dhe sigurisht që ne kemi dashur që të shfrytëzojmë këtë momentum, pra momentumin e konferencës së parë ndërqeveritare dhe hapjes negociatave që patëm gjatë vitit kaluar, ta shfrytëzojmë dhe të kemi po këtë lloj momentumi dhe gjatë këtij viti me hapjen e grup kapitullit parë, dhe ne këtë shpresojmë që ta kemi pra këtë hapjen në kuadrin e një konference të dytë ndërqeveritare. Faleminderit.